Se shumica kohës po fol shqip, që edhe ëndër po sheh në shqip disa herë. Kur mendove me vendos mu bo banore e Kosovës? Mas një muaj që jam konë këtu, natën e fundit e kam taku me do shoqnijat e huajt, di njerëz që punojshin në për organizata jo qeveritar ose qeveritar. Patëm bo një darkë edhe kam taku me një djalë që punojke për ambasada Norvegjisë. Edhe ai krejt mërzitur, patëm një super kontakt që ashtu edhe ai krejt mërzitur më thojke, "Ah, e më duhet një cimera e re, jemja është tu shku, se di tash me marrë me këtë punë," edhe i thash, "Prit, unë nesër kam me shku, po ti sante jetu më karz," edhe shumë, shumë besoj në koha e Zotit, shumë besoj në Zotit, e kam shumë, po, shpirtin tem është e ndezi maksimumi. Për që ata, kur më tha që ashtu, i thash, "Prit, se unë jam tepër mërzit me nis nesër, ti je tu më kallzu që mërzit është që duhet me gjetë dikush. Ndoshta mujna me kyç edhe me gjetë, ndoshta muj me ardhë me i banu me ty." E më tha, "Ok, hajde," folim prap, i thash 3 ditë lema për me organizu me pa a bën as bën. E 3 orë masi që erdha në Zvicër i thira, thash, "Martin, erdha," se ndodhin senet atje që më thojshin fil, hec se që atje e ki. Nuk besoj që kam vendos Kosovë, Kosovë me ka vendos, e di, me ka thirë këtu. Në jetës tem kur s'kisha mendu me fol shqip, kur s'kisha mendu me jetu këtu, kur s'kisha mendu me pas këto aventura që kam pas, që nuk janë konë të leta, po janë konë të vlefshme edhe më kanë rritë si njeri, më kanë rritë si shpirt, më kanë rritë si. I love it.